Moderatorja e njohur kritikon ashpër të gjithë pjesëtarët e Përputhen. E ftuara speciale në Top Arena, Erjona Rusi, gazetarja e mirë njohur e ekranit të Top Channel. Sa po zbret shkallët e studios, ajo ndalet nga Antonella dhe direkt drejtohet me pyetjen, përse na kritikon gjithmonë ne të emisionit Përputhen. Dhe Erjona, me energjin pozitive dhe sportivitetin që e karakterizon, i thot, sepse shumë prej jush keni fituar famë në mënyrë shumë të shpejt dhe shumë prej jush nuk dini ta menaxhoni dhe nuk ja dini vlerat. Ne njerëzit që kemi mbi 20 vjet që punojmë për famën, për karrierën e tjerë e tjerë. Ne ja dim vlerën shumë mirë, kështu që duhet të uleni me këmbën në tokë, jo ty personalisht. Enis vrullshëm hyrën e saj në studion e Top Arena me kritika të ashpra për të gjithë pjesëtarët e Përputhen. Antonella mundohet ta marrë sa me sportivitet kritikën e Erjonës, pasi edhe ajo është një ish konkurente këtij programi dhe fal pjesëmarrjes në Përputhen mori dhe famën që tani ka, por edhe lidhi kontratën me Top Channel për programet e darkës, siç është Top Arena.